fitoni i parë, nëse unë do bëhem kryetare bashkisë, do jetë tek Vila e Surrelit. Ndërtesa e dytë që do hidhet në erë, do jetë ndërtesa e piramidës. We fight the woke in the legislature. We fight the woke in the schools. We fight the woke in the corporations. We will never ever surrender to the woke mob. Florida is where woke goes to die. Janë hapur primarët, javën e kaluar pata kliçin, do të kem kandidatën femër tek PD-ja. A janë reale kjo hapje? Si hera parë pa diskutim ka probleme, dhe a mundet e djatha, edhe pse mund bashkëpunoj me LSI-n, matematikisht ta largoj të zgjedhjen e Ramës që nuk përfaqëson të majtën shqiptare, dhe dhuruar fitore herën e dytë nga Basha dhe dyshim të herën e parë. Kjo ishte me propozim nga antarësia, me vetë propozim dhe me propozim nga kryesia. Në këtë kuadër, pjesa dërmuese e kandidatëve, të paktën ne të katër të parët, u vetë propozuam. Tre kandidatët e tjerë, të cilët u deklaruan nga KOKOE-ja, ishin me propozim nga antarësia, nga baza. Filtri parë, jo vetëm që kalon nga KOKOE-ja, po rregulloria përcakton edhe se kush mund të jetë kandidat. Dhe një nga kushtet për të qenë kandidat për primaret, sipas rregullores, edhe rregullore e cila kaloi edhe në kryesi po dhe në Këshill Kombëtar, ishin antarët e partisë, njerëz nga shoqëria civile, intelektual të ndryshëm, edhe akademik të cilët shprehinin dëshirën dhe interesin për të bërë pjesë e primareve. Pra, në një farë mënyre, u kriju një mundësi shumë e mirë për të hapur ajo gama e kandidatëve për të qenë pjesë e primareve. Pra, për të mos qenë vetëm antarësia. Nga ana tjetër, një hapje tjetër që ju bë kësaj gare, sepse ne kur themi hapja e partis, nuk nënkuptohet vetëm me antarësime. Hapja e partis, përveç se me kandidatët të cilët mund t'jenë edhe nga jashtë partisë demokratike, është dhe procesi i votimit që është risi shumë e madhe, mendoj unë, me ndonjë risk të vogël, por produkti që jetë, është shumë më i madh se aty gabimi të vogël që mund të ndodhi në rrugës dhe kjo është pjesa e simpatizantëve. Për të si do funksionoj kjo? Domethënë atëre, për të mos patur. A mundet që socialistët të futen si simpatizantë? Ja, prandaj thash që sepse kjo ndodhi në Amerikë me kandidatët republikanë. Po pra, rregulloria e ka përcaktuar shumë qartë, ne bëm një debat shumë të fort në mbledhjen e fundit të Këshillit Kombëtar, sepse kishte disa lloj propozimesh për mënyrën se si do antarësohen, jo si do antarësoheshin, po se si do regjistroheshin simpatizantët, të cilët pasaj do bëhen pjesë përbërëse e një regjistri që administrohet nga Partia Demokratike, dhe që ky filtri ishte sa më i imët, thash, gabimet vogla ka në çdo moment, por duke alën grup seksioneve, pra një lagje, një grungice shumë të vogël, të drejtën për të bërë regjistrimin e simpatizantëve, ne heqim mundësinë që të na vinë këta patronazhistët, rilindasit e tjerë tjerë, për të përcaktuar kandidatin që do pushteti. Kështu që ai që është kryetari grup seksionit në një rrugicë, në një lagje të vogël, ai e di shumë mirë që Robert Papa nga voton. X-i apo Y-i. Kështu që filtri i kontrollit është më i sigurt se sa nëse do bëhej online, ku ti nuk e di kush është personi që po antarësohet e tjerë tjerë. Prandaj dhe unë mendoj që kjo mënyrë do jetë jo vetëm pozitive,
Po, kjo është hapja reale, pra, përsa kohë që edhe në garë, edhe si votus, ti ke përfshirë edhe një pjesë tjetër jashtë Partisë Demokratike, mendoj se është një gjë shumë pozitive për këto primare. Kur fillon gara dhe kur mbaron? Po, besoj të dielën do ketë një mbledhje të kryesisë, ku do miratohen kandidaturat, se mund të ketë për x arsye edhe ndonjë kualifikim, sepse kështu e parashikon statuti, pra basi kalojnë filtrin e parë nga KOKOE-ja, që shikon vetëm anën formale të dokumentacionit etj. Filtrin real, ose vendimin politik, po themi, e merë kryesia, dhe si pas informacioneve që kemi, mund tjetë një mbledhje kryesie të dielën, dhe ditën e hënë besoj se do filloj fushata reale, fushate cila do vazhdoj dërë më datë 2, pasi data 3 besoj do shpallet heshtje zgjedhore, dhe data 4 do tjetë data e votimit. Nga na tjetër, për që të datët, është lënë. 4 ditë. Do më thënë vetëm sa i dje? Rreth 21 ditë, 3 javë. Shumë pak? Shumë pak është, po tani duhet i përshtate me në qik edhe rethanave. Kështu që unë mendoj se erdi koha... Përfundimisht ishet kryetarokracia, nuk vendosë më kryetare si ka pas vendosër dhe tani. Jo vetëm që nuk vendosë më kryetarokracia, por edhe një gjë shumë pozitive, jo vetëm për demokratët, por edhe për ato pjesë të grupit, të simpatizantëve, të cilët mbase në shumë palë zgjedhje, duke ndjerë veten jashtë zgjidhjes së halleve të tyre, kanë refuzuar të shkojnë në kutitë e votimit. Kjo gjë i jep atyre edhe një mandat në dorë për ta zgjedhur ai atë qytetarin e parë të Tiranës. Dhe nga ana tjetër ne jemi dëshmitar se si jo vetëm që listat bëheshin nga kryetari, por lista paraqitej në publik në limitet e kohës, në 12 natës, që edhe të dojët kundërshtoj ishte diçka e pamundur. A ka ndonjë database, sa është antarësia për dhe suç në Tiranë? Dhe sa do të jetë raporti antar simpatizan në një ide ka? Jo, nuk ka një gjë të tillë, sepse ne edhe tani që po flasim nuk e dim që të ketë ndonjë shifër të sakt lidhur me simpatizantët, nuk është se kanë ndonjë fluks të madh, po ne për hir të vërtetës shqiptarët e kemi çik të vesin që e lëm të gjithë në ditën e fundit, kështu që unë do të jam i sigurt që ai që e kanë ndarë mendje për të votuar si simpatizant do të dynden të gjithë datën e fundit që mbyllen regjistrimet për simpatizant. Nga ana tjetër, Partia Demokratike, KOKOE-ja dhe Sekretariati i Burimeve Njerëzore ka një database të sakt të numrit antarësisë, jo vetëm të Tiranës, po të gjithë qyteteve, dhe është i njëjti database që është përdorur në të gjithë zgjedhjet, duke filluar që nga referendumi i datës 18 dhjetor, po të kalojmë pastaj tek primaret e marsit, më vonë në prill u organizuan zgjedhjet e kryetarëve të degëve, dhe me 22 maj që u zgjodhe dhe kryetari i partisë, pra është një database me ndryshimet që ka pësuar në kohë, por edhe me disa saktësime që u bën, sepse duke qënë se gjatë kohës që drejtohej partia nga Zoti Basha, shumë persona o ishin larguar me dëshirë në tyre, ose ishin hequr në mënyrë të pa drejtë, mbase edhe të pa përgjeshme nga vetë strukturat. E kuptoj, emrat e këshillit bashkiak, si do përpilohen, do? Ti do kesh këshillin tënd bashkiak, këlliçit vetën, si funksion, sepse forca është e këshillit bashkiak. Jo, absolutisht jo. Tu votohet, direkt të përdomtar. Atëre, emrat... A të jetë prapë me listë? Jo, nuk është bërë kështu. Atëre, si të paktën si është rënë dakord nga marrveshja midis Zotit Berisha me Zotin Meta, është bërë një marrveshje paraprake, ku është rënë dakord edhe për listat e antarëve të Këshillit Bashkiak, dhe këtu po supozojmë në ato bashki ku Partia e Lirisë ka deklaruar që nuk do ketë kandidat,
Pra, si pas marveshjes, kryetari do t'jet i Partisë Demokratike dhe kryetari i Këshillit Bashkiak me parafërsi bie që t'jet i Partisë Lirisë, ndërsa numrat në Këshillin Bashkiak do t'jet në varësi të votave që do marri qoftë Partia Demokratike, qoftë edhe Partia e Lirisë. Pra, mendoj se edhe vetë Erjon Velia akoma nuk është i zyrtarizuar, por ai që do fitoj primaret në Partinë Demokratike do ketë mbështetjen time me gjithë programin tim si kur unë t'isha vetë fituese. Dhe me të gjithë kandidatëve të tjerë. Çfarë afron ndryshe nga Kliçi, Ali Mehmeti, kush është tjetër? Kalajën. Kam dëgjuar do të jesh ashtu në ndërtime të shpërmbendur fjala Tritol, nuk ka tjetër. Patjetër. Unë një herë qasjen e parë, duke pas edhe profesionin të till, duke qenë se disponoj 4 licenca që lidhen drejt për drejt me jetën e një profesionalisti që ka të bëjë me jetën e përditshme të një qytetari, po duke qenë se jam dhe avokate, unë mendoj se kthesa që duhet pësoj Bashkia e Tiranës lidhet drejt për drejt me qasjen që duhet ketë Bashkia në raport me ligjin. Pra, nëse ne do ta kthejmë Bashkinë në rrugën e zbatueshmërisë së ligjit, unë mendoj se nuk do ketë më vend as për vendime abuzive, as për gara abuzive, as për gara me fitus të paracaktuar e tjerë. Nga ana tjetër, unë kam deklaruar se nëse qytetarët e Tiranës do të më votbesojnë, të pari këta të Partisë Demokratike dhe simpatizantët, po më pas edhe ato Tiranës, nëse unë do kem fatin të drejtoj Bashkinë e Tiranës. Tre vendimet e para që janë emergjente sipas këmbëshkrimit tim kanë bërë me atë mënyrën se si ne duhet qasemi me jetën e përditshme të qytetarëve që banojnë në Tiranë. Së pari unë kam deklaruar që do propozoj një projekt ligj lidhur me referendumin vendor. Pra, ajo që sa ne sot po bëjmë me simpatizantët, ne do ta kalojmë me referendum edhe vendimarrjen për çdo rrugë lagje apo për gjithë qytetin e Tiranës. Kjo bëhet nga bashkia apo duhet nga parlamenti? Ne do ta propozojmë si bashki. Pastaj normalisht se ligji do kalojë në parlament. Vendimi i dytë që ka të bëjë me shpëtimin e Tiranës, unë kam thënë që Tirana shpëtohet me Tritol. I qëndroj shumë fort kësaj teze. Ato ndërtime të paligjshme. Pra, kjo nuk do thotë që ne do t'i hymë me Tritol çdo kulle që do na dali përpara, por duke ngritur një grup auditimi, i cili do t'jetë minimalisht me 21 antar. Pra, e kam argumentuar numrin e madh të antarëve për të mos u intimiduar apo për të mos rënë pre e presioneve që mund të binë 2-3 antarë, qoftë nga pushteti, po qoftë edhe nga personat të cilët i rrezikohet shëmbja e një kulle apo e një ndërtese. Kështu që ky grupi i auditimit do marri dhe do kaloj në sid gjithë ndërtimet që janë bërë në Tiranë, dhe për ato ndërtime për cilat do të rezultoj që leja e ndërtimit ka dalë në kundërshtim me ligjin, ligji e sankcionon shumë qartë, fakt bëjnë sigur se kuptojnë ato që duhet ta kuptojnë, sepse në moment që leja e ndërtimit ka dalë në kundërshtim me dispozitat ligjore, kjo leje quhet e pavlefshme, dhe ndërtimi me një leje të pavlefshme quhet ndërtim pa leje. Atëherë ligji përcakton qartë që ndërtimi pa leje shëmbet, ndërtusi i ndërtimit pa leje shkon përpara drejtësisë, dhe nga ana tjetër ndërtusi i ndërtimit pa leje jo vetëm paguan gjop për çdo metër katror të ndërtuar në kundërshtim me ligjin, por rrezeruar përgjegjësisë personale sipas kodit penal të gjitha ndërtuesit që kanë ndërtuar në mënyrë të falishme, po bashkë me atë kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj që ka dhënë lejen e falishme të ndërtimit, do shpërblejnë dhe dëmin e shkaktuar për të shpërtuar një herë mirë xhepat e qytetarëve shqiptarë për abuzimet, korrupsionin apo për papërgjegjshmërinë e zyrtarëve. Dhe vendimi i tretë që është
e treta që është shumë e rëndësishme, lidhet me anullimin e disa projekteve korruptive, për cilat unë fakt i kam denoncuar dhe në SPAK me vepra konkrete, duke filluar që nga Unazare, Dafrasma, Pesmaj, Shkoza, Bregu Lumit, Babruja, Paskuqani dhe jo vetëm. Nëse do jetë rasti si që është tek Unaza madhe, normalisht që ne nuk mund të aprishim dot një investim, sa ajo është investim publik, është një vepër publike që i shërben qytetarve. Në këtë segment, unë do propozoj një akt administrativ për shpërblimin e të gjithë atyre banorve të cilët u skualifikuan në mënyrë të padrejtë nga procesi i legalizimit dhe skualifikimi cili në fakt ishte akt korruptiv. Unë nuk po shikoj të dalin me emrën dhe oligarkëve, që nga kreu i PD-së kështu, njerëzit presin të jeni të ashpër me oligarkët. Do të jetë kalaja? Do të deklaroj se qëtë kastratin, po. Nëse ka ndërtuar 10 kulla në Tiranë, dhe nga to 10 kulla, 3 janë ndërtuar në kundërshtim me ligjin, po. Do të po tritolin. Unë e kam informacionin për 3 ndërtesa që do të shëmbën të parë. Nëse ke interes, që a them kush janë? Po atëherë. Atëherë. Vila e Lindita Ramës, ose Lindita ish Lindita Gjellarit, e cila është ndërtuar në kundërshtim me ligjin në Surrej, është ndërtuar mbi një tokë shtetërore të grabitur dhe tritoli i parë, nëse unë do bëhem kryetare e bashkisë, do jetë tek vila e Surrelit. Dhe të gjitha ato që unë i citova më lart, pra çuarën para ligjit e tjerë, të gjithë parashikimet ligjore do t'i bëj. E dyta, njës Rama ose ish zonjës Gjellari. E dyta, në fakt unë kam një alergji për atë piramidën. Më fal, nuk e di sa opinioni ke. Ndërtesa e dytë që do të hidhet në erë. Ka qenë lulisht e frashë, lulisht e më e bukur. Të kthesë s'ka asnjë. Ndërtesa e dytë që do hidhet në erë, do jetë ndërtesa e piramidës. Aty ai kompleks do ndahet në dy pjesë. Në një pjesë do ngrihet një qendër kulturore, duke përfshirë teatro, duke përfshirë kinema, duke përfshirë edhe një teatr kukullash, dhe pjesa tjetër do të jetë komplet terrene sportive pa pagesë në ndihmë të fëmijëve, të rinisë etj. Dhe objekti i tretë, kam informacione të sigurta, është kulla që po ndërtohet tek ish Hotel Vjosa. U propagandua para disa kohëve me një luftë shumë madhe që aty do bëjë jo ish do bëjë stacioni i autobuzave që do të qonë të ke stacioni trenit e tjere tjere. Që edhe ai stacioni trenit ka problemet e veta, po i lë surprizë se kam një denoncim shumë të fort nesër lidur me trenit shqiptarë dhe rrugën shqiptare, po i lë surprizë, kështu që çdo gjë është e qëllimt, çdo gjë ka një plan të mirë menduar nga Erjon Veliaj, po edhe nga kryeministri i Edi Rama, dhe plani i tyre është për ta bërë Tiranën të pabanueshëm, plani i tyre është për ta shpopulluar Tiranën, për ta lënë Tiranën në dorë të disa oligarkëve, dhe fakt ajo po ndodh, trishtueshëm madje. Dhe nga ana tjetër, ne do jemi në dispozicion të organeve të prokurorisë për të bërë një auditim të sakt të gjithë ndërtuesve, se thash jo për të bërë luftë shtrigash, por i nderuar Zoti Papa, është e papranueshme që ti jep leje ndërtimi një kompanie e cila ka kapital themeltar 1 milion lekë të vjetra dhe ai ndërton një pallat prej që minimalisht shkon në 10 milion euro. Go ahead. All right, let's go to Robert Papa from Albania. Yeah, what about the open Balkans? We are supportive of all initiatives that would enhance economic cooperation, integration, and boost stability and prosperity in the Western Balkans. I really think we see interest throughout the region. Ky është antishqiptari patologjik Nick Gage. Nga pas, vinë kukullat e ti, Gramos Pashko dhe Blendi Gon. Edhe këtë radhë, votimet nxorën një problem që
votimi me post, votimi i hersh, votimi pa karta identiteti, është problematik në SBA. Por nuk funksionon si në vende tjera. Sistemi vetë korrektohet. Natyrisht që gjatë ditëve të votimit mund të shkohet në gjykat, çdo gjë drejtohet në gjykat, çdo problem që ka, dhe në qoftë se nuk e fakte, nuk mund provosh që zgjedhjet u vodhë. Problemi ishte herën e fundit me votimin me post, sepse kompanit më dha, si Facebook, paguan rreth 450 milion dolar për grupet saktura, shorës gjithashtu. Këto grupe shkonin për të moshuar me gjoja për të ndimuar se si të votonin, dhe teknikisht i kanë drejtuar të votojnë nga e majta. Dhe numri i votimeve me post ishte aq i madh, sa përmbysi atë fitoret në duke Trump, apo dhe këtë radhë në Kongres edhe në Senat. Nuk ka pse të zgjatet kaq shumë votimi me javë, në Arizona ka filluar votimi që në ngushtë, dhe nuk numërohen, numërohen më vonë, dhe Arizona dhe Nevada mban peng rezultatin në një kohë moderne, ku votimi bëhet me dorë, dhe problemi tjetër është ky që për të sqaruar, në qoftë se dikush voton me post, me mail, duhet të firmos, dhe duhet vendos data. Në qoftë se data nuk është brenda afateve, vota s'ka vlerë. Kur kjo vot vjen tek qendra e numërimit, e verifikohet çdo nënshkrim, çdo firmë. Kjo kërkon kohë. E njëjta gjë është edhe me një votim fizik në person. Askush nuk kërkon kartën e identitetit, të pyet për adresën, e verifikon iPad-i vet dhe ti firmos. Firma jote hyn në sistem. A ka zgjidhje që mund të ishte më e mirë? Brazili ka elektronike. Çdo gjë jepet në çast, por dha atje po kundërshtohet. Ndarja e madhe partijake, majtas dhe djathas, pa diskutimi i kërën këta probleme. Unë në intervjisën e fundit që pa ta bërë me ambasadorin Bolton e kam pyetur, a është Amerika më e ndarë? Ja u kthej dhe njëherë, por a do të kishte frika i të humbiste përsëri? Ambasador, mbas fjalimit Biden në Filadelfia, duket se Amerika është e ndarë. A është sot më e ndarë se 2 vjet më parë? Well, I think it's probably about equally divided. Është po aq e ndarë. Ko partizane në SBA. It's a mistake and it doesn't contribute. Është gabim, nuk kontribon për të ulur gjakat me atë kalim që dha Biden. Unë them se ai nuk do të garojë më 2024. Mendoj se ai e di që humbi në 2020. Nuk e thot, nuk e pranon publikisht, por e di që humbi. Ka frikë të humbas përsëri në 2024. Pasi të fitoj nominimin republikan, ai mund të humbas në zgjedhje. Dhe ai e urren që ta quajnë humës, loser. Besoj se ai do të flasë, se do të garoj, por në fund nuk do të hynë garë. Procesi i Berlinit për Ballkanin Perëndimor që i bashkoi dhe Kosovën tregoi që ideja e Ballkanit të hapur po vdes. Unë përpara një jave pata pyetur admiralin Kirby, i cili është zëdhënës i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, dhe nuk do doja të merrja atë përgjigje, por përgjigja ishte që ne mbështesim çdo gjë që është për të mirën e zhvillimit ekonomik. Pra amerikanët e mbështesin Ballkanin e hapur. A ka gjasa të mbijetoj Ballkani i hapur kur mori jetë procesi i Berlinit? Ndërkohë që Rama vazhdon të jetë i afërt si vllazëror me Vučić, madje për të justifikuar një investim të madh të arabëve në portin e Durrësit, krahasimet i bën nga Beogradi. Pra gjua ngjan me paraardhësin e partisë së tij. Investime Shqipëria ka nevojë, pa diskutim. Por një vend që synon të jetë pjesë e Europës, e Perëndimit, të ketë aleanca me amerikanët, natyrisht duke ftuar arabët që dihet që përfaqësojnë shoqëri të mbyllura, autokratë, diktatoriale, dhe është vështirë që të ndihmojnë, po thjesht vinë për të zhvatur. Investimi mund të jetë 2 miliardë dollar, por vlera e tokave, trojeve të falura nga Rama janë disa herë më të mëdha në miliardë dollar.
ideja që do ndërtojnë kulla të mëdha dhe do të vinë të huaj për të blerë, të cilët kanë të drejtë marrin në shtetësi shqiptare, do të krijojë probleme, jo vetëm me CIA-n këtu, por me BN, sepse do të vinë ata persona që pastrojnë dollar dhe euro, dhe Shqipëria, me këtë drejtim të marrë nga Rama, do të gjansoj me Kolumbin. Nuk do të gjansoj me vendet hapura, si shtemit, Zvicra, Balkanit, jo, apo me vende me teknologjit zhvilluar, dhe gjithmonë, pastrimi nga të huajt, dhe largimi me këtë emoragjit madhe të kombit, do të bëjë që jo vonë, popullësia në Shqipëri, të kthehet në atë numër që ka qenë në 44, 45 dhe 800.000 ose 900.000 vet. Largimet janë masive, gjithkush ka drejt të kërkojë të jetojë kudo, por çdo qeveri, çdo vend krijon kushte që gjithkush ta ndërtojë jetën në vendin e tij pa pasur pengesa për të kërkuar për më mirë edhe më larg. Sepse thonë që shkojnë në Gjermani. Vetë gjermanët vinë këtu. Në 10 vitet e fundit janë 250.000 gjermanë shkencëtarë që vinë, bota lëviz. Dhe këtu, pa diskutim, ndikimi madh i Soros me teoritë e tij antisovraniste, antinacionaliste, duke përfituar miliardë dollarëve, duke futur në këto vende të vogla, Ukrainë, Shqipëri, pa diskutim. Por disa shenja pozitive vinë nga Italia me Melonin, Berishën, Shqipëri gjithashtu, mund të ngjasë dhe ndryshe, çdo vend, mund të ketë grupime që duan sovranitetin, të jenë nacionalist, duan vendin e tyre, pra të frohet një frymë të djathtës, por nuk është aq e lehtë. We have embraced freedom. We have maintained law and order. We have protected the rights of parents. We have respected our taxpayers and we reject woke ideology. We fight the woke in the legislature. We fight the woke in the schools. We fight the woke in the corporations. We will never ever surrender to the woke mob. Florida is where woke goes to die.